Unë nuk e di këtë çështjen gjyqësore, procedurale të atij që është i pandehur dhe mbahet në jarinje për shkak se nuk mund të dërgohej në burg zyrtar, në qëndrim të paraburgimit, ai ka statusin e paraburgosurit, por njëkohësisht është i pandehur për terrorizëm. Ajo çfarë un kam dëgjuar është se meqense ishte në grevë të urisë dhe kishte probleme me zemër, do mund të dërgohej në spital. Që është e kuptueshme. A është e arsyeshme e vendos gjyqësori? Pra është gjykatësi i procedurës paraprake me rastin e kërkesës së përkatëse të prokurorit. Mirë po, kur ke një akuzë për terrorizëm, të dërgohesh në arrest shtëpiak, unë jam shumë kurështar të marrë vesh se cili është ai prokuror që e bën këtë kërkesë e cili është ai gjyqtar i procedurës paraprake që aprovon.